Dyert e reja po shkatrohen. Por këtë nuk po e bën një zrugtar, por një hetuesi policis. Kjo pasi që kanë informacione të sakta që brenda tyre ka diçka të paligjshme. Dyshimi i tyre edhe u vërtetua. Në brendësi të kësaj dere janë fshehur 3 kg të llojit marihuan. Por kjo nuk ishte dera e vetme ku ishte fshehur droga. Edhe 21 dyert të tjera ishin mbushur me gati 130 kg marihuan, teksa destinacion ishte Feriza e më pas Zvicra. Gjithë ky veprim ishte bërë në vitin 2017 në Prizren e Gjakov. Në atë kohë policia kishte zbuluar një rrjet trafikantësh të drogës, ndërsa prokuroria e Prizrenit tani ka ngritur akt akuz për 3 persona, duke u avën në barë veprën penale, blerja, posedimi, shpërndarja dhe shitja pa autorizuare narkotikve. Të shtatë ka siguruar akt akuzën në fjalë në të cilën jepen detaje se si ishte organizuar bartja e drogës. Ndërkohë gjatë zhvillimit të hetimeve ishin aplikuar masa të fshehta teknike të vëzhgimit dhe hetimit nga policia. Sipas akt akuzës të pandehurit kishin kontaktuar disa taksist për t'i bartur dyert për në Feriza e Prizren. Këta po i shqetësonin kërkesat e kompanive për t'i transportuar dyert. Nuk kërkojnë kur gjë në bot, vetëm thuaj jam taksi, e senet mi ka jap një iklinës. Dhe thuaj në pazar ka ardhë e me ka marrë se s'kishin pas ko ata. Më pas njëri nga të dyshuarit, usë ishte interesuar për të gjetur një taksist tjetër dhe i kishte shkruar dëshmitarit dënë, por dëshmitarit nuk ishte fol fjalë të mira për taksistin. Është hajni pa shpirt dhe nëse kina i sen nuk ka kamena ik se kam këshi. I dyshuari u kë po ashtu përgjua teksa bisedonte me dikë në telefon duke i thënë se po fitojnë shumë para. Po më duket 100 mishën e kapëm. E dyta akuzuarit në O dhe US, pas 6 muajve arratisje në vitin 2018 ishin dorëzuar në polici. Prokuroria ka kërkuar dënimin e të pandehurve.